qëka me veti kur nisesh në deti? Syza, peshqir, roba të banjus, letra, nale, dyshek, qadër, krim, termos e sandale. E qka të vynë deti kur s'të bënë rjeti? Pa selfie, pa lojka, pa statusa, krejt shkret. Merë 150 mega në ditë për 1.5 euro me 3G internet. E ti si vjetë në deti, mere botën me veti, me pakut njëjtë si në Kosovë e në Shqipni. Mos harose atje Bostonit i thonë shalqi. Për herë të parë në Kosovë dhe Shqipëri, me pakut njëjtë interneti 3G, aktivizohet të ditore me 150 MB, ose mujore me 2 GB. IPKO 3G, lirë e shpejtë.